Një operacion ndërkombëtar antidrog i quajtur Brezi i Gjelbër ka vënë në pranga 61 shtetas shqiptar dhe të huaj. Këto janë pamje të aksionit policor të zhvilluar në disa qytete të vendit. Drejtori i policisë së shtetit Ardi Veliu bashkë me prokurorin e krimeve të rënda Anton Martini pohuan se hetimet kishin nisur 10 muaj më parë. Gjatë kontrolleve në operacionet zhvilluara janë sekuestruar mbi 1 tonë lëndë narkotike kanabis sativa, 1 kg, 23 gram lëndë narkotike heroin e kokain, sasi lëndë narkotike çokoladë, 10 peshore elektronike, sasi fishekësh luftarak, sasi të konsiderueshme vlerash monetare si euro, dollar dhe lek. Kemi evidentuar dhe kemi goditur 14 raste. Sigurisht në analizë të provave që kena bërë në fazën përpara se ne kemi nxjerrur masën e sigurimit, kemi evidentuar dhe rolet drejtuese të personave që organizonin këtë lloj trafikimi. Ne mendojmë se disa prej tyre janë tashmë pasekurave, do bëjmë të mundur mbledhjen e prova për cilin do që ka qenë implikuar që tash në këtë aktivitet. Të hënën, gjykata e krimeve të rënda lëshoi 26 urdhër arreste, teksa 14 prej tyre u ekzekutuan. Mes të prangosurve janë Florenc Lanaj, nëndrejtori i spitalit të Sarandës dhe futbolisti Delvinës, Ardian Xhibro. Ekzekutimet e vendimeve janë bërë për të arrestuarit të më poshtëm të cilët akuzohen për vepra penale, prodhim dhe shitje narkotikve, trafikim i narkotikve, grup i strukturuar kriminal, kryerja e veprave penale nga organizata kriminale dhe grup i strukturuar kriminal. Duke shfrytzuar lidhjet e tyre kriminale, si me shtetas shqiptar, ashtu edhe me shtetas grek në territorin e Greqisë, organizonin futjen në territorin grek nga Shqipëria të lëndës narkotike të llojit kanabis sativa nga kufiri i Gjelbër, kryesisht drejt rajonit të Igumenicës në Greqi dhe nga aty pastaj transportimin e saj me automjet drejt qytetit Athinës, ku bëhej dhe shpërndarja e saj me qëllim fitimin. Si pas Veliut, nën hetim për korrupsion është dhe një prokuror në shkallën e parë në Gjirokastër, i cili u pezullua nga detyra. Në kuadër të këtij hetimi u evidentua një rast i dyshuar korrupsion në sistemin e drejtësisë. I shtetasit SC, banues Gjirokastër, prokuror pranë gjykatës së shkallës së parë Gjirokastër. Këta shtetas janë akuzuar për veprat penale, korrupsion aktiv i gjyqtarit, prokurorit dhe i funksionarëve të tjerë të drejtësisë. Deklarat e rreme për para oficerit të policisë gjyqësore. Në operacion u përfshin me qindra forca policie, të njësive operacionale, FNSH, si dhe ato të drejtorisë vendore të policive Vlorë, Gjirokastër, Fier, Tiranë, Elbasan dhe Sarandë.